Viti Zero i Gazment Lekës është një panoram me tragedive të jetuara, një mozaik rënqethës indovive, ku vet Diaz gjësohet nga Maria dhe Alogjika deri në shkatrim të qenies. E kam pasur të vështirë në kuptimin se duke përplasur tërë kohës, domthonë me këtë lloj tensionesh, ti atë e ndjen në veten tënde kur isha piktori i ri. Kam thënë se Shqipëria është një plak e vjetër, e stër vjetër, po me menstruacione të rregullta. Se të gjithë këto ngjarje, këto janë ngjarje ciklike, shumë e çuditshme që këto përsëriten. Unë kam qenë i vëmendshëm ndaj këtyre gjërave, më intereson ta shikoja në thonjza këtë lloj sëmundje që i shfaqen, ky lloj gripi që i vjen Shqipërisë her pas here. Lëkundja e pushtetit, luftra gjakatare, dështimet që zvetnojnë në zhurmën e heshtjes një shtet, leka prek përmes mjeshtërisë së krijimit, fundin në 13 piktura dhe 30 vizatime. Këtu janë të gjithë. Që mas vitit në 90 deri më sot, nuk kam asnjë lloj tendence politike që jam nga ky krah apo nga ky krah. Ne jemi të gjithë këtu, të cilët e bëjmë të zullumin. Këto lloj gjëra të vockla janë si paradomat e një lufte civile. Në tablo shfaqen fëmijët që dëshmojnë me sytë e pafajshëm çmendurinë e të rriturve, ndërsa piktori vulos me numrin e djallit 666, ofshamat që dallohen në portrete e që i vishën kohës. Në vend që t'i japësh lodra, t'i jap i mëson automatikun, t'i mëson të ngrejë tregista si serbët, është një çmenduri shumë e madhe, ose këtu për shkak që fëmijët hapin depot e armëve dhe gëzojnë me atë vjedhje në thonjza që bëjnë. Kjo mund të duhet maja e kësaj ekspozite. Prandaj edhe vura një vul, që është vula 666, që po të shkasi këmba, e këton, mund të shkosh për dreq kollaj. Leka e ka drejtuar vetdijen e njerëzimit, sa shpirtërore, po aq edhe fizike në pllaka tektonike, ndërsa ka një porosi për kundruesit e pikturës, e mbar shoqërinë shqiptare. I them që kini kujdes. Neve nga temperamenti jemi shumë të aftë për shkelur vizat e kuqe. Edhe unë të kini kujdes se Shqipëria është shumë e brisht. Shqipërisi i merën këmbët, komën e në lëvizër arë poshtë në tundat e melet.